Përshëndetje të nderuar shikues dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin 21 për të ndjekur zhvillimet kryesore që karakterizuan ditën. Pjesëtarët e njësitit special intervenues që është njësiti më elitar i policisë së Kosovës, si dhe njësia për trajtimin e mjeteve eksplozive, protestuan para qeverisë me kërkesën për ndryshim të kategorizimit të vendeve të punës dhe shtesa më të larta për rrezikshmërinë. U kërkua që shtesa e rrezikshmërisë të caktohet në vlerë prej 50% të pagës bazë. Edhe pse u specializuan e certifikuan për luftën kundër terrorizmit, në lirimin e pengjeve dhe raste të tjera kurcënohet siguria kombëtare, njësia speciale intervenuese dhe njësia për trajtimin e mjeteve eksplozive, sot u rreshtuan para objektit të qeverisë së Kosovës, për të shprehur pakënaqësitë e tyre. Kërkojnë nga ana juaja që propozimet e dhënë për shtesat e rrezikshmërisë, ta rishikoni dhe t'i merrni parasysh kërkesat tona dhe presim që së shpejti të takohemi dhe se shbashku t'i zgjidhim. Kërkesat janë si neve jemë. Kategorizimi si njësitë veçanta dhe përfshirja në listën e ekspertëve. Rrezikshmëria ta caktohet në 50% të pagës bazë dhe shtesa për kushte specifike të punës. Në fund, dua të potencoj se kërkesat tona janë absolutisht kërkesa ekonomike dhe sociale, letë realizueshme dhe nuk përfaqësohen nga askush. Pjestari uniformuar tha se këto pakënaqësi nuk datojnë nga dje. Pakënaqësi tona nuk datojnë nga dje, por kam me shumë se 10 vite që kemi marrë premtime për benefitet e cilat da takojnë, mirë po deri me tani këto premtime asë një herë nuk janë realizuar. Fillimisht arsyet e mos përmbushjes dhe kërkesave tona kanë qenë mungesa e ligjet e pagave, mirë po dhe 9 muaj pas miratimet e këti ligji, nuk janë marrë parasysh kërkesat tona. Për kundrazi, ka pasur edhe ulje në kategorizimin e rrezikshmërisë, madje shtesa veçantë, të cilën e kemi gëzuar nga viti 2010, u ndalua tëra. Dy njësitë të stërvitura me standardet më të larta ndërkombëtare, sipas njohësit të sigurisë Bedri Elezi, sot pasqyruan qartë jo seriozitetin e institucioneve. Vërtet ishte një pamje trishtuese për faktin se tani më njësitë elitare të policisë Kosovës u detyruan që të kërkojnë përmes protestës drejta të tyre, mund themi për mbushjen e nevojave që kanë dhe gjithashtu reflektun atë lloj ta quajmë jo seriozitetin që kanë institucionet tona në raport me policinë e Kosovës e sidomos me njësitë elitare të cilat me 24 shtator ishin mund të them kënaqëria e kombit. Në këtë aspekt kujtoj që do të ishte pamja më e keqe ndoshta e këtij viti. Qeveria më 27 tetor prezentoi shtesat për rrezikshmërinë e pjesëtarëve të policisë së Kosovës. Ato janë ndarë në 7 kategori, ndërsa shtesat për njësinë speciale intervenuese, njësinë për ndërhyrje të shpejtë dhe njësinë për mbrojtje të afërt do të jenë prej 150 euro mbi pagën bazë. Për protestën dhe kërkesat e njësi speciale, kolegu Burim Zariqi do të zhvilloj një bashkëbisedim të drejt për drejt me kryetarin e sindikatës policisë Kosovës, Imer Zeqiri. Burim, fjala është për juve tani. Falenderoj, Leonora. Për para se të vazhdojmë bashkëbisedimin me kryetarin e sindikatës policisë e Kosovës, lajmi fundit është se ka reaguar Ministri i Punëve të Brendshme Gjelal Sveçla përmes një postimi në rrjetin e tij social Facebook. Ai ndër të tjera ka thënë se teksa për dallim nga kohrat e mëhershme kur kompensimet për angazhime shtesë nuk janë zbatuar fare, ne kemi kompensuar ato pavonesa. Të ardhurat mesatare mujore gjatë këtij viti të zyrtarëve që protestuan sot janë mbi 2200 euro, ka shkruar Ministri i Punëve të Brendshme, zoti Sveçla. Do të vazhdojmë me zotin Imer Zeqirit, falenderoj për kohën. Falenderit e ju. Vazhdojmë pikrisht këto, të një reagim i Ministri të Brendshëm, Gjelal Sveçla, ku thotë se këta që protestuan sot, pra njësiti special i policisë e Kosovës, kanë të ardhura mujore për rreth 2200 euro. Është kjo e bazuar në fakte?
Në realitet, po, këta zyrtar kanë pas mundësi që në kontën e tyre të dalin 2200 euro. Është shumë e vërtet mirë, po nuk është kjo paga. Vetëm ta sqarojmë që këto paga bazë dhe orë të shtesë që kanë punu pas orarit të punës. Kam informacionet sakta që shumica prej këtyre edhe prej njësive që kanë qenë të angazhuar në planet operative në veri të vendit, nuk kanë qenë në shtëpi ma shumë se 8 ditë gjatë një muaj. Dhe më thonë, këta kanë qenë në punë 22 dhe 23 ditë gjatë muajt, që është te i kalim i çdo norme ligjore për të angazhuar një punëtor në punë. Mirë po, ne në policinë e Kosovës kemi një strukturë të ndërtuar mjaft profesionale, kemi zinxhirin komandues dhe kur kërkohet zyrtari policor në çështje operacionale, atëherë asnjëri prej tyre nuk ka hezituar që të qëndrojë në punë me ditë të tëra apo me javë të tëra. Prandaj, vetëm dallimi është se orë të shtesë pas orarit të punës kanë mundur të arrijnë që shuma e disave të jetë edhe 2200 euro. Zotë Zeqiri, ta qartësojmë, do thotë ju keni mbajtur një takim para disa dite, nëse është kështu, me përfaqësues të njësisë speciale të policisë së Kosovës. Është kjo organizim nga ju si sindikat, apo është nga ta personalisht? Jo, në realitet, unë edhe në informacionin për kërkesin e tyre që të bëjnë veprimin ose kërkesat e tyre ti paraqesin për në formën si që paraqitën sot e ka marrë prej medjave dhe kjo më ka detyrua një farë formë të shkoj të bisedoj me ta. Në realitet nuk është organizim sindikal, nuk është as koordinim edhe i njësis me sindikatën e policisë, për kundër asaj është vërtet që ne kemi qenë kryesia ekzekutive sindikatës për të biseduar, për të ndëgjuar kërkesat e tyre, hallet e tyre dhe mënyrën e veprimit të tyre. Ata vetë vullnetarisht e kanë organizuar këtë, vetë vullnetarisht nuk kanë dashur të implikojnë askënd. Po them askënd sepse nga askush nuk janë të detyruar, nuk kanë pas koordinim as me qoftë me subjekte politike, qoftë me pjesën tjetër të policisë, domthonë kanë dashur që veprimin, mënyrën e paraqitjes kërkesave ta bëjnë me veprimin e sotshëm, që unë po quaj një tubim publik dhe këtë formë kanë zgjedhë vetë në mënyrë vullnetare dhe i paraqitën kërkesat. Kërkesat janë ato që ne si sindikat dhe si polici e Kosovës i kemi kërkesat të kahershme, nëse ndalemi të shtesa për rrezikshmëri në punë, kjo na doli si kërkes pas implementimit të ligjit të pagave që nga muaj shkurt të këtij. Është propozimi i qeverisë kjo, 150 euro për njësi. Lutem, neve që nga implementimi i ligjit të pagave shtesa për rrezikshmëri në policinë e Kosovës ende nuk është ekzekutuar. Ne kemi pas një shtesë të rrezikshmërisë para implementimit të ligjit që ka filluar niveli më i ulët ka qenë 105 apo rrezikshmëria më e ulët deri në 215 që ka qenë për njësi speciale apo njësi që sot ishin këtu në tubim, e që këta e kanë pas plus edhe një shtesë me një vendim qeveris, po flasim para implementimit të ligjit të pagave. Pas implementimit të ligjit të pagave në policinë e Kosovës, ende nuk është duke u ekzekutuar shtesa për rrezikshmëri. Propozimet që dolën para 4-5 ditëve nga qeveria, nuk e kemi një vendim që të analizojmë të gjitha mirë, po ato propozimet që kanë dalë janë të papranueshme për krejt policinë e Kosovës, për gjithë pjesëtarët e policisë së Kosovës, sepse janë më të ulta për 50% më pak se sa kemi qenë duke i pranuar para implementimit të ligjit të pagave, dhe kjo ka bërë vetëm ndoshta që të vi deri te kjo edhe te kërkesa apo te shprehja pak nasis në këtë formë. Ju keni bërë edhe një peticion, me sa di në kuvendin e Kosovës, keni dorëzuar për të kërkuar reagim, keni marrë reagim, çfarë ka qenë nëse po? Në realitet po, një peticion, kjo ka qenë organizim sindikal, kemi organizu peticion dhe këtë peticion e kemi dërguar në fund të muajt korrekt në kuvendin e Kosovës. Është tentuar që të mbahat njëherë komisioni për peticionet dhe të drejtat e njeriut, e që ka dështu për shkak të mungesës, apo në munges të korumit, dhe po presim kërkes e jonja ka qenë që edhe njëherë të tentuhet të thirët këj komision dhe të diskutojmë të gjitha ato kërkesat të cilët e kemi pas, e ato kërkesa jo vetëm këto që i përmendën sot këta kolegë këtu, po kemi pas edhe kërkesat të tjera shtes, kështu që këto kërkesa, edhe kërkesat tona që kanë qenë të ka hershme, po edhe kërkesat që i patën njësia speciale, definitivisht janë kërkesa të drejta dhe kërkesa ligjore të bazuara edhe në ligjet, edhe në ligjin e policisë Kosovës edhe në vëzimet e tjera administrative. Për mbledhje të gjitha këto, ka informacione se mund të ketë reagimet e tjera, po flasë për protestat e tjera të zyrtarëve policorë, pikrisht për shkak të kushteve jo të mira të punës.
ju si sindikat keni informacion se mund të ketë të ngjajshëm sikur një protestë sot që u mbajtë edhe në të ardhmen dhe cila është gjendja realisht e policisë që së fundmi jem dëshmitar që jem krenuar me aksionet e tyre në veri të vendit? Ta them fillimisht që policia Kosovës është institucioni sigurisë e vendit dhe asnjëherë nuk kemi tentuar që të bëjmë të kalojmë në ekstremitet apo të shfrytëzojmë mundësitë e fundit për kërkesa. Çdo herë kemi qenë në fundit, ishte peticioni, çdo herë kemi kërkuar që të ulim, të bëjmë dialog social, të ulim në tavolinë, të ndajmë prioritetet dhe të vendosim vërtet të fillohet me realizimin e kërkesave të policisë Kosovës. Vetëm ta sqaroj që ato kërkesat që ne si sindikati përcjellim janë pikrisht të pjesëtarëve të policisë Kosovës, qoftë zyrtarë policor, qoftë asaj pjesës tjetër që kemi stafin civil dhe mbështesim policinë e Kosovës. Prandaj nuk do doja që të na vije puna që kërkesat tona të paraqesim në mënyrën apo në atë në mënyrën më ekstreme për shkak se e di që ka mundësi dhe për parandalimin e protestave në vazhdimësi definitivisht unë mendoj se duhet qeveria të ulet të dialogojë me kush do qofshin ata, nëse s'don me sindikatën letulit, me cilin do prej pjesëtarëve të policisë Kosovës të dialogon dhe të fillojnë me realizimin e kërkesave tona. E kam një pytje direkte për zotin Imer Zeqiri, nëse po më të gjanë, burem. Rrëth pagave, rrëth shumë të drejtave të tjera, për shembull kemi një policë pas dy muajsh mosor dhe etj. Burem, lutem nëse mund t'ju ndërpres për një pytje direkte për zotin Zeqiri. Kemi një policë pensionimit e shumë kushtet e tjera. Po, kemi një pytje nga studio realisht. Pole, Unora, të lutem. Po, e tha dhe zoti Zeqiri që protesta e sotme e njësi speciale të policisë e Kosovës është organizim vullnetar pa u koordinuar me sindikatën. Zoti Zeqiri, a do të thot kjo që sindikata nuk po i artikulon si gjduhet kërkesat e njësi speciale e cila është njësia më elitare që reagon në të gjitha momentet që i ka nosën rrezikshmërisë së shtetit? A është kjo një, faktikisht, një shprehje e mosbesimit për sindikatë? Për shkak që nuk po i dëgjon zoti Zeqiri, unë dua ta bëj pyetjen. Nga studio po më thonë që a është reagimi njësi speciale sot si protest vullnetare, e thatë edhe jo që nuk ishte organizimi sindikatës, një reagim i tillë përmes proteste për shkakun që ju si sindikat nuk po i përqoni kërkesat e tyre në vendin e duhur, nuk po i përfaqësoni kërkesat ashtu si që duhet? Në realitet ju e thatë që ne veç kemi mbajt një takim me ta dhe nuk ne kanë thonë asata kolegët, mirë po, për dallim nga të tjerët, këta thanë që ne po e marrëm atë barën kryesore, po e marrëm përsi për krejt. Unë kam thanë që çka do që duhet urnoni, thëtë jo, ne kjo është organizimi joni, pa na i njëru si sindikat. Definitivisht nuk ka ndodhë kjo, nuk ka ndodhë ignorancë ndaj sindikates, as ka njësia e cila ka qenë sot këtu në këtë tubin. Falenderoj shumë, zotë Zeqiri, për kohën. Falenderoj juve. E Unora, pra ishim me kryetarin e sindikatës policisë e Kosovës në këtë lidhje të drejt për drejt, lidhja për ju në studio. Faleminderit, burem. Vazhdojmë me reagimet për protestën e njësi speciale, kanë reaguar edhe krerët e partive opozitare. Kryetari i PDK-s Memli Krasniqi tha se kjo protestë paraqet të vërtetën e turpshme të kësaj qeverie. Njësiti special intervenues dhe njësiti për trajtimin e mjeteve eksplozive, krenaria e shtetit tonë detyrohen të protestojnë para qeverisë së vendit të vet kundër injorimit dhe nënçmimit që po ju bëhet nga ta, shkroi Krasniqi. Kryetari i LDK-s Lumir Abdixhiku e ka quajtur trishtim e dëshprim këtë protest. Herojnë të veriut, djemt më të zot, të poshtruar nga një qeveri që nuk dëgjon për ta kur ata ka nevoj. Kosova meriton më mirë, ka shkruar Abdixhiku. Edhe kryetari i Aleancës për Armërinë e Kosovës ka reaguar për protestën, ai ka shkruar apo i ka thënë kryeministrit se çfarë po pret policia ka të drejtë respektojeni. Ndërsa greva e minatorëve të Trepçës ka hyrë në ditën e 9 dhe shëndeti minatorëve sa vjen e rëndohet. Vetëm sot ndihmë mjekësore kërkuan 15 minatorë. Përkundër rrezikimit të jetës rreth 800 metra në tokë, minatorët thonë se nuk dorëzohen deri në realizimin e kërkesave. Qeveria ende hesht përballë situatës krijuar në Trepç.
Rruga që të dërgon deri tek horizonti i dietit Trepqës deri në 800 metra thellësi nuk është e shkurtër, e tillë mbetet edhe greva e minatorëve të Trepqës. Pavarësisht gjendjes së rënduar shëndetësore, minatorët po vazhdojnë rezistencën në ditën e 9 grevës. Ish antari i kryesisë së sindikatës së Trepqës Gani Osmani ka alarmuar për gjendjen e minatorëve. Sipas tij, deri pas ditën e sotme trajtim mjekësor kanë kërkuar 15 persona. Gjendja është katastrofale, me të vërtet veç ata që i kanë po edhe i shuhin çfarë gjendje. Aty jashtë normalis është për 1-8 ure me najtë se jo me najtë 8-9 ditë. Domthonë, këtë është dush me intervenu sa ma shpejt, se mundet me ndurë edhe në katastrofë ose në i humbje jetë që masanena nuk po çka i vim kërpit. Minatorët e Trepqës zotohen se nuk do të heqin dorë nga kërkesat e tyre, të cilat përfshin paga të rregullta, sigurime shëndetësore dhe largimin e kryeshefit të ndërmarrjes. Këto kërkesa vlerësohen të jenë të arsyeshme edhe nga ish-drejtori i Trepqës Ferhat Shala. Sipas si kryeministri Kurti nuk e shkarkon kryeshefin e Trepqës për të mbuluar dështimet e veta. Po ç'është vërteta menaxhmenti i Trepqës kanë shpreh Tari që pas informacioneve tashmë zyrtare sindikale që ajo është i gatshëm të lëshoj rrugë, por që më duhet të mbajtur pengë qeveria për shkak të interesave të veta, thash për të mbuluar aferat në situatën të cilën e ka para vetës me rastin e marrëveshjeve ndërkombëtare. Deri ditën e sotme, për tu solidarizuar me minatorët e Trepqës, në grevë ishin edhe minatorët e Artanës. Ish antari i kryesisë së sindikatës së Trepqës, Gani Osmani. Dyshon se e ka mundur të ketë presion mbi minatorët e Artanës për ndërprerje të grevës. Nështë ka posë nëjë presion, nëjë kërsnim, se këtë kush lypë drejtate dhe kush lypë drejtate veta, gjonat elementare, është i zëshën për mes mjetëve të informimit, a i largohet për i pune, kjo ka ndurë dhe me neve, me mu edhe me 4 kryetori sindikatës edhe na 4 antarë tjerë sindikatës, 5 persona jemë të largohet për i pune. Radio Televizioni ymë provoj të kontaktoj edhe me zyrtar të minjerës së Artanës, por ata nuk u përgjigjen. Një numëri organizatave jo qeveritare kanë kritikuar qasjen e qeverisë ndaj grevës së minatorëve. Këto organizata thonë se qeveria do të duhej të dilte hapur në mbështetje të kërkesave të punëtorëve dhe të kritikonte menaxhmentin. Sjellja e kësaj qeverie ndaj punëtorëve sindikalist ka qenë brutale dhe e papranueshme, duke filluar me qasjen ndaj grevës së sindikatës së punëtorëve të arsimit dhe duke vazhduar me mungesën e dialogut me minatorët e Trepqës. Kjo qasje dëmton rënd për pjekjet e punëtorëve për të marrë atë që ju takon dhe dëmton sindikalizmin në mënyrë afatgjate, përfundon në komunikata ku i bëhet thirrje menaxhmentit të ndërmarrjes dhe qeverisë që të hapin urgjentisht dialogun me grevistët dhe të shohin sa më parë mundësit që të bëhet kompromis në drejtim të zgjidhjes së problemeve dhe kërkesave të punëtorëve. Themi në studio me ardhjetën e informacioneve. Grev edhe në ferizaj e punëtorve të kompanisë Pastërtia për të 9 ditë me radhë. Punonjësit e pastrimit kërkojnë përmirësimin e kushteve të punës, sigurimin shëndetësor, rritjen e pagave dhe kontributet pensionale. Për rritje pagash nga muaj janar u është vendosur sot, por u kërkua që të dihet saktësisht çfarë do të ndodhë edhe me kërkesat e tjera. Jemi pranë objektit të komunës Ferizajt dhe kjo është pamja mbrapa meje, kjo pamja sigurisht shoqëron edhe tërë qytetin e Ferizajt dhe shkas është bërë greva e punëtorve të kompanisë pastrimit të cilët prapo refuzojnë të kryejnë shërbime për shkak të mosmarrveshjeve që kanë. Me Gjitra Musa, drejtuesi këshillit grevist, thotë se kërkesat e punëtorve të kompanisë Pastërtia në Ferizaj po hasi në vesh të shurdhër. Edhe të pos parasysh çfarë kushte trona operojnë ta punëtorë, edhe të quhet një greve jashtëqme, kjo është e papranueshme, sepse këta po kërkojnë kushtet më të mira të punës. Më shumë se 2 muaj nuk kanë as dorëza. Edhe mos flasim për kushtet tjera. Më shumë se 2 muaj, do të thoni kemi kërkuar bordit më na pranon ta kem, nuk na ka pranon ta kem. As këto ditë që jeni në grevë? As këto ditë që jemi në grevë asnjëherë nuk na kanë taku. Vetëm kemi parë sot kjo që po ndodh? Po, është se takimi parë zyrtar që është ndodhur. Edhe ato është ndodhur me iniciativën tonë.
Si pas kryeshefit të kompanis pastërtia Basri Syla, greva nuk është rruga duhur për realizimin e kërkesave që kanë punëtorët, sepse disa nga to nuk mund t'i përmbushin as kompania e as komuna e Ferizajt. Është e vërtet që trusti ka pas ngjecje deri në qershorët e vitit këtij viti, edhe është e vërtet që ne kemi bënë marrëveshje me OTK për të paguar borxhin e trustit që ne kemi të deklaruar në OTK nga dita e parë. Kërkesë tjetër e ndërruar që është zbrozja e mbeturinave në Gëlicë. Pa të menaxhon KMDK-ja. Ajo ne i përcakton a kemi drejt na apo s'kemi. Pjesa tjetër është sigurimi shëndetësor. Nuk ka kompania mundësi, pjesa tjetër është rrezikshmëria në punë. Edhe kjo është e paralizueshme. Është e paralizueshme se s'ka lesh, duhet lesh i veçantë qeveri. S'ka as policia, s'ka as FSK-ja, s'keni as jo, as unë, as kush, s'ka lesh për rrezikshmërinë. Dhe e kodata që për mua është njerëzore, edhe potencialisht e realizueshme, është rritja e pogave. Punëtorët thonë se nuk do të ndërpresin grevën sepse kanë humbur besimin në institucionet komunale dhe në menaxhmentin e kompanisë. Gjithmonë që shtu të për 9 vite që shtu të konë. Edhe me keqa ordje thanë që adin neve na janë të na tratu sigur sklavë. Ndeshe me punu që shtu që të kusht e puna që zdën, që ku adira hec jashtë. E kështu të nuk banë. Me trajtu punëtorin që i krynë shërbimet e 100.000 banorëve të Ferizajt. E kemë ndërme me vazhdu greven, dhe i sa të realizohet. Qytetarët nuk duan të komentojnë veprimet e palëve, por shprehen të shqetsuar për faktin se Ferizaj është i vërshuar nga mbeturinat. Jo, më qfar miris është mira. Se edhe i kështu nuk bën. Kush është i dëmtuar? Qytetari. Në komunën e Ferizajt nuk gjetën kohë të flasin për këtë situatë. Ishpunëtorët e fabrikës Lamkos të Vushtrisë protestuan para Agjencisë Kosovare të Privatizimit për shkak të, siç thon, borxhit të pashlyer ndaj tyre. Ishpunëtorët për të cilët po kërkojnë të kompenzohen 13 pagat e papaguara në periudhën 2008-2009 janë në shumë totale prej mbi 3.5 milion euro. Ishpunëtorët e kësaj ndërmarrjeje po kërkojmë të kompenzohen 13 pagat e papaguara në periudhën 2008-2009. Kryetari i Sindikatës së Punëtorëve Lamkos, Ragib Hasani, flet për rreth 487 punëtorë cilët nuk i kanë marrë pagat. Kërkesa tona të punëtorëve të Lamkos të Vushtrisë janë pagimi i pagave, 31% borxhin e kanë marrë për 13 pagave së papaguara. Kena pas punu e 13 paga në kalmesën bërgjë pe vitit 2008 dhe 2009. Dhe ne kena fitu, e kena vendimin në akupeja që ne e kalom, ne e paguar, mirë po nuk ne e kanë paguar akupeja, gjitha herë kanë neglizhuar që dhe me apasash me spelejen. A i paralajmëron se në rast të mos shlyerje së borxhit ndaj ishpunëtorëve të Lamkos, do të nisi një protestë më të ashpër pasi, sipas tij, fabrika nuk është mbyllur për fajin e tyre, por të Agjencisë së Privatizimit. Ne kena vendimet, po s'po duhen me i pagu. Punëtorët janë lodhën, janë vjetrue, janë smut, ata të gjithë nga ka një gjithë konkret, ne e nga mesën që të me shprejzë, me shpënaj, vëmë që të 31%, diku bjerë mesatare ka 1.200-300 euro për punëtur. Edhe pse i kena pas vendime, ne kena pas, kena punu 25 rroga, 25 mujë pa rroga, mi po për 13 ne kanë dhonë këta vendime, edhe këtu është më nejdonë, për 13 poga. Ne kanë në vështë 69%, 31% ne kanë. Si pas planit bugjetor 2024 të prezentuar nga qeveria, rritje të pagave do të ketë në gjithë sektorin publik. Në total, bugjeti parashihet të arrinë në 3 miliard 314 milion euro. Nga opozita thonë se qeveria po mashtron me shifra, pasi që, si që thuhet, rritja është vetëm 91 milion euro. Ndërkohë njohës të fushës e ekonomisë vlerësojnë se bugjeti për vitin 2024 duket pozitiv, por me gjitha të, si pas tyre, atë e shvlefëtëson norma e lartë e inflacionit.
Për kryeministrin Kurti, zhvillimi ekonomik nuk ka të ndalur dhe se ka punuar më shumë se çdo qeveri që nga pas lufta. E sfida që i pati për 3 vite qeverisje, kryeministri po i krahason me vitet e 70-ta dhe 80-ta, por që si pas ti i te i kaloj si askush tjetër. Kurti në mbledhjen e djeshme të qeveris tha se buxheti për vitin 2024 do të jetë 3.314.000.000 euro dhe se rritje të buxhetit do të ketë në pothuajse të gjitha dikasteret ministrore. Kryeministri foli edhe për investimet kapitale, të cilat do të arrin shifrën e 58 milionve për infrastrukturë të lojrave mesdhetare të vitit 2030 dhe mbi 800 milion të tjera për rrugë projekte të ndryshme, që pritet të realizohen. Kryeministri Kurti nuk i la anash as punësimet e as rritjen e pagave në sektorin publik. Qytetarë të nderuar, ky buxhet është i të gjithëve e për të gjithë, sepse janë taksat e tatimet të gjithve të cilat e mbushin buxhetin e përbashkët të shtetit ton për shoqërinë ton. Si qeveri e kemi për detyrë që paratë që i mbledhim të mirë menaxhojmë e të rishpërndajmë ashtu që të sigurojmë zhvillim qëndrueshëm ekonomik, shtim të vendeve të reja të punës dhe mirëqenie e dinjitet për të gjithë qytetarët e vendit ton. Në anën tjetër, deputetja LDK-s Hykmete Bajrami interpretimet e Kurtit për buxhetin i quan mashtrim të radhës. E pamundshme, dhe më thanë që të kemi rritje të cilat i potencojnë kryeministri në postimin e vetë, duke thanë që do të kemi rritje 31% në drejtësi, dikun rreth do thotë si pas tina rreth 25% në arsim, 58 milion euro investime kapitale për përgaditjen për lojrat mesdhetare 2030, 500 policë më shumë, 600 ushtar më shumë, mandetot 22% buxhet më shumë në sektorin e mbrojtjes, 25% thot më shumë buxhet në sektorin në SSHK-UK. Të gjitha këto janë të pamundshme, sepse me 91 milion nuk ke shansa me akomodu të gjitha këto. Profesori universitari ekonomist Muhammed Sadiku thot se shifra prej 3.314.000.000 eurove në duke është pozitive, por si pas ti, qeveria duhet ta ketë parasysh inflacionin e madhë që aktualisht e përjeton Kosova. Sa ky buxhet komunikon me situatën sociale e cila është në rrënjë sipër që disa vite? Sa ky buxhet do të jetë në favor të përmirësimit të jetës sociale të njerëzve, në përmes përmirësimit të pensioneve, në përmes përmirësimit të ndihmave sociale, sepse nuk ka kuptim të themi se buxheti është zhvillimor, nëse kur pjesë e zhvillimit është edhe zhvillimi social i cili është tetë i rëndësishëm. Ajo që ky buxhet do të sfidohet është trendi i inflacionit i cili po e përcjell Kosovën edhe bashkësinë ndërkombëtare në përgjithësi, sepse nëse nominalisht ky buxhet është 3.3 miliard në terma realistike, nuk është më shumë se 2.7 miliard euro. Në vitin 2022, qeverisë e Kosovës në mungesë të investimeve publike i tepruan rreth 700 milion euro, për të cilat mori kritika të shumta, si nga opozita, ashtu edhe nga ekspertë të fushës. Vazhdojmë me zhvillimet politike. Qeveria e Kosovës reagoi pas publikimit në disa media të, siç është thënë, draft statutit të Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe. Sipas qeverisë, ky dokument nuk përkon me propozimin evropian-amerikan që është dorëzuar kryeministrit Kurti më 21 tetor. Megjithse u pranua nga kryeministri Kurti, ende nuk dihet se çfarë përmban draft statuti i Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe i propozuar nga BE-ja për zbatimin e nënit shtatë të marrëveshjes së Ohrit, i cili flet për vetmenaxhimin e komunitetit serb. Në media qarkulloi një draft statut i asociacionit në të cilin përmendet autonomia substanciale serbe, por i njëjti u mohuan nga qeveria duke thënë se nuk përkon me propozimin e BE-s. Dokumenti që është publikuar dhe që ka qarkulluar mbrëm në disa portale dhe televizione si draft statut i Asociacionit të Komunave me Shumicë Serbe, absolutisht nuk përkon me propozimin evropiano-amerikan që i është dorëzuar kryeministrit Kurti në takimin e 21 tetorit si plan për ecjen përpara. Ndërë qytetarë thonë se Asociacioni Komunave me Shumicë Serbe është obligim që duhet zbatuar, por vetëm në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Në pas mujtë me sve pranua për më mirë, por nuk bon.
duhet me ecë përpara. Domthonë është një farkurzimi që duhet më shkuar. Mendoj se duhet më thonë lu, po pa kompetenca ekzekutive. Se nëse ka kompetenca ekzekutive, ajo në domethënë një shtet i vogël serb këtu. Për deputetin e LDK-s Armen Zemaj, mos publikimi draftit të BE-s nga kryeministri Kurti është e papërgjegjshme. Sipas tij, vetë menaxhimi nënkupton një autonomi për serbet e Kosovës. Qytetarët është dashur të njoftohen deputetët e kuvendit të Kosovës, jo vetëm individet të lëvizjes vetëvendosje, dhe ato pikat të cilat ishin publike nga ndërmjetësuesi, mendoj që janë ato të cilat ne i kemi theksuar nga marrëveshja e Ohrit. Dhe më thonë pranimi i pikës e cila ka të bëjë me vetë menaxhimin, është i frikshëm kuptimin e një autonomie substanciale për komunitetin serb në Republikën e Kosovës. Ndërsa kryetari i AAK-s Ramush Haradinaj tha se drafti i statutit e asociacionit duhet të jetë në bazë të vlerësimit të gjykatës kushtetuese. Parimet, sikur se keni pa, janë të dakordu me parimet për statut të asociacionit, pra ende shka statut, ajo që është publikuar parimet nga cilat fillon ndryshe thonë obligimi ynë. Jemi dakord dhe i kryo obligimet tona, kuptohet të ashtu si e vlerëson edhe gjykata kushtetuese. Pra, nëse drafti ka shkelje kushtetuese, gjykata jona apeloj të gjykata të gjyqtarë që ta mbrojnë kushtetutën. Ish ministri i pushtetit lokal, Sadri Ferati, thotë se propozimi i BE-s duhet të parashet vetëm kompetenca komunale në fushveprimin e asociacionit. Unë shpresoj që fryma asociacionit do tjetë në atë që është thonë që nga fillimi, pra që gjithë fusha e veprimit do tjetë kompetencat komunale që i kenë komunat, dhe në bjeto kompetenca komunale, komunat do t'jipit e drejta bashkëpunimit edhe me komunat tjera në asociacionin që do të formohet. Draft statuti i BE-s për asociacionin e komunave me shumicë serbe është në kuadër të planit të ri për dialogun Kosovë-Serbi që u diskutua javën e kaluar në Bruxelles. Bashkimi Evropian ka paralajmëruar Kosovën dhe Serbinë se nëse nuk shënojnë përparim në proces të dialogut, rrezikojnë ta humbin shumë mundësinë për fshirë integrimin në BE. Përfaqësuesit e pushtetit kërkojnë nga BE-ja të marrin masa ndaj Serbisë si palë bllokuese e dialogut, por opozita kosovare shpreh shqetësim se qeveria nuk është transparente për planin e ri dhe draftin e asociacionit. Tori ndërkombëtari kërkon Kosovës dhe Serbisë që sa më shpejt të akordohen për vazhdimin e dialogut dhe zbatimin e marrëveshjeve. Ndryshe siç është përmendur edhe në letrën e treshes evropiane, Scholz, Macron dhe Meloni, të dyja palët rrezikojnë të humbasin mundësi të rëndësishme. Deputeti i vetëvendosjes Visar Korenica vlerëson se trysnia e faktorit ndërkombëtar për një marrëveshje duhet të bëhet mbi Serbinë. Pra aq më shpesh, aq më shpejt, aq më mirë sepse duhet të ecim tutje. Mos jetë kjo një pengë e esës për para drejt zhvillimit vendit tonë edhe njëkohësisht edhe largimi i edhe vetë Serbisë prej kalumës kriminale për me cilën ajo normalisht kur nuk do të mund të pasrohet, për megjithatë duhet të vazhdojmë tutje edhe të sillemi si dy shtete që kanë fëqinësit mirë. Opozita ka vazhduar me kritika ndaj qeverisë për mos transparencë në procesin e dialogut. LDK-ja ka dorëzuar kërkesë zyrtare për qasjen e dokumente zyrtare, konkretisht në dokumentin e planit të ri të BE-s, ku hyn edhe drafti i statutit të asociacionit. Sipas shefit e grupit parlamentar të LDK-s Arben Gashi, ndryshimet e qendrimeve të Kurtit në takimet e fundit në Bruxelles paraqesin shqetësim. Nga radhët të pushtetit janë deklaruar se i kanë parë këto dokumente dhe kanë dhënë opinionet e tyre për këto dokumente, ndërkohë që është absolutisht e pa drejtë që pjesa e opozitës, deputetët nga radhët të opozitës nuk kanë pasë qasje në këto dokumente dhe mendoj se është një gabim shumë i madh i qeverisë. Sjellja e tij ka qenë problematike në vazhdimësi, ka humbur 3 vite Kosovës, duke qenë kryeministër me një administratë amerikane cila ka qenë shumë afirmative për Kosovën, me një president amerikan i cili ka qenë përkras në rreth 40 vite të fundit të çështjes së Kosovës dhe ka kriju një situatë tensionuar gjithandej dhe mendoj se po e dëmton vazhdimësi Kosovën kryeministri Kosovës.
Pavarësisht kërkesës e faktorit ndërkombëtar për rikthim urgjent në dialog, deputeti i PDK-s Rashid Çalaj vlerëson se dialogu duhet të rimodelohet pas agresionit të Serbisë mbi Kosovën. Dialogu do të vazhdojë, do të ketë takime në Bruxelles, mirë po krejt jetën mbetet në terr, nuk kemi informata, as nuk kemi raportim kryeministit në parlamentin e Kosovës, pra nuk dim se është duke ndodhur, po ajo çka unë mendoj është që realisht tani më dialogu duhet merr një kohë tjetër. Realisht, nuk mund të dialogosh me një person apo me një shtet i cili njëkohësisht bën agresion në shtetin tuaj. Ndërmjetësuesi i dialogut Miroslav Lajçak ka paralajmëruar se shumë shpejt do të aranzhohet një takim i nivelit të lartë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë në Bruksel. Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić dhe kryetari i Parlamentit të Serbisë Vladimir Orlç njoftuan për shpalljen e zgjedhjeve të jashtëzakonshme parlamentare dhe zgjedhjet lokale në disa qytete dhe komuna përfshir Beogradin. Zgjedhjet do të mbahen më 17 dhjetor 2023. Me shpalljen e zgjedhjeve Vučić ka shpërndar parlamentin serb që u zgjodh më 3 prill 2022. Gjatë një adresimi të shkurtër Vučić u uroi qytetarëve zgjedhje të mbara. Presidenti Amerikan Joe Biden dhe zyrtar të lartë të sigurisë kombëtare po përballen gjithnjë e më shumë me presion në lidhje me përkrahjen e pa rezervë për Izraelin, ndërsa po rritet numri i civilëve të vrarë në rripin e Gazës. Për këtë temë, inkuadrojmë drejt për drejt gazetarin e Zërit të Amerikës, Artan Haraçia. Përshëndetje, Artan. Mirëmbrëma, Leonora. Për çfarë presioni bëhet fjalë ndaj presidentit Biden në SBA lidhur me përkrahjen e tij për Izraelin? Leonora, presioni ndaj presidentit Biden po rritet edhe atë nga brenda partisë së tij demokrate, të shqetësuar se çfarë ndikimi do të ketë përkrahja pa rezervë për Izraelin tek një pjesë e votuesit amerikan. Është Këshilli Kombëtar Demokratik Musliman, ai i cili ka dërguar një letër presidentit Biden që tingëllon më shumë si ultimatum, që nëse nuk e bind Izraelin të pranojë një armë pushim, ata nuk do ta përkrahin atë në zgjedhjet presidenciale të vitit 2024. Për ta kuptuar pse kjo ka shqetësuar demokratët, në zgjedhjet e vitit 2020, kur fitoi Joe Biden, mbi 1 milion musliman morën pjesë në ato zgjedhje. Vota tyre merret me rëndësi në disa shtete amerikane, ku gara mes republikanëve dhe demokratëve është e fortë, pasi votuesit nuk janë gjithmonë të përcaktuar se për kë votojnë deri në ditën e zgjedhjeve. Në këto gara, votat e grupeve minoritare janë më rëndësi. Në disa raste, bile edhe përcaktojnë se kush është fituesi i zgjedhjeve. Muslimanët votojnë tradicionalisht për kandidatët demokrat, por kjo mund të ndryshojë në zgjedhjet e vitit të ardhshëm, pasi Instituti Arabo-Amerikan ka publikuar një sondazh ku tregon dallimin e madh në përkrahjen për presidentin Biden. Leonora, në vitin 2020, 59% e Arabo-Amerikanëve i ofruan përkrahje zotit Biden. Ndërsa për zgjedhjet e vitit të ardhshëm, sondazhi më i fundit tregon se shifra prej 59% ka rënë në vetëm 17%, që thonë se do të votonin për zotin Biden në vitin 2024. Leonora? Po, Artan, ju folët për shqetësimet dhe presionin brenda partisë demokrate, por në përgjithësi në SBA, si qëndron puna me përkrahjen për Izraelin? Pa dyshim, politika amerikane për Izraelin, Leonora, ka miratimin e komunitetit hebrej që përbëhet nga 7 milion njerëz në SBA. Në fakt, në Amerikë jetojnë po aq hebrejnë sa jetojnë në tërë Izraelin, duke përbërë 3% të numrit të përgjithshëm të votuesit amerikan. Përkrahja pa rezervë për Izraelin ka mbështetjen e gjerë edhe të votuesve republikanë, të cilët në numër më të madh se demokratët mbështesin sidomos vendimin e administratës së zotit Biden për të armatosur Izraelin. Edhe analistët amerikanë thonë se momentalisht as ish presidenti Trump e as republikanët në Kongres nuk mund t'ia kalojnë presidentit Biden kur është fjala për mbështetjen e dhënë Izraelit. Një problem megjithatë ekziston për presidentin Biden në Kongres, pasi shtëpia Barr dëshiron miratimin e një pakondime ku përfshihet jo vetëm Izraeli, por edhe Ukraina, diçka për cilën nuk pajtohen disa prej republikanëve. Paku e kërkuar nga presidenca ka vlerën për 106 miliard dollarëve, shumica apo mbi 60% e saj e parapar për Ukrainën. Miratimi kësaj pako e ndime në Kongres, sidomos në dhomën e përfaqësuesve, Leonora, ku republikanët kanë shumicën, është një tjetër sfidë serioze për presidentin Biden.
Artan, të falemderoj për paraqitjen. Pra, ishte gazetari i Zërit të Amerikës, Artan Haraqia, drejt për drejt nga Washingtoni. Këshilli Prokurorial i Kosovës dorëzoi në presidencë për të dytën herë emrin e kryeprokurorit të Prokurorisë Speciale Blerimi Sufajt për pozitën e kryeprokurorit të shtetit. Presidenca konfirmoi se kanë pranuar një letër nga kryesuesi i Këshillit Prokurorial Jetish Maloku dhe sapo ta shohin do të njoftojnë për hapa tute. Ditë më parë presidenti Osmani më bëri të ditur se nuk do ta dekretoj Blerimi Sufajn për kryeprokuror të shtetit për shkak të, siç ka thënë, shkeljeve procedurale që janë konstatuar nga subjekte ndërkombëtare e vendore. Prokuroria speciale në Hagë vazhdoi edhe sot bastisjet në Kosovë. Për rreth 4 orë është bastisur shtëpia e Ismail Sylës, këshilltar i Hashim Thaçit në kohën kur ishte president. Me këtë rast u konfiskua një telefon. Gjykata speciale në një përgjigje për televizionin ton, tha se nuk mund t'i komentoj bastisjet që ka kryer ditëve të fundit në Kosovë e që kanë të bëjnë me procesin gjyqësor ndaj ish-krerëve të UÇK-s të cilët po gjykohen në Hagë. Këto bastisje, sipas Begjet Shalës, nga Këshilli për mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njeriut, janë precedenti rrezikshëm. Po, atë kush nuk e di përveç gjykatës speciale se çka do të bëjnë me këto bastisje, domthonë këto e dikush që po deklaron që mund të ketë arrestime, akte kuta të reja, këto e vetëm ma shumë qitje falë, helje e zareve, sepse asë kur nuk e din, ato e din qka do të bënë në të ardhmen, mirë për këto bastisje paraqesin një precedent të rrezikshëm, sepse janë duke intensifikuar, dje sot ka qenë 4 bastisje, edhe të thjeshtë është një ndjenje keqe, edhe për ata që po bastisin, për familjet e tyre dhe për qytetarët, sepse nuk mund dikush të vi nga jashtë dhe të lodroj dhe për shtëpi të qytetarë kur të doj dhe të bëj sa të doj, të qëndroj sa të doj, të marrë qka të doj dhe pasaj të përpiqet të ndërtoj një nivea konstrukti kriminal në bazë telefonën që i merë apo në bazë materialet tjera që i merë. Nuk ka asnjë logjikë që të hyjë në familje. Në vazhdën e këtyre bastisjeve, pjesëtar të Euleksit mëngjesin e së mërkurës ishin në banesën e Ismail Sylës, ish këshilltari Hashim Thaçit. Avokati Arianit Koci thotë se gjykata speciale duhet të jetë më transparente në arsyet e bastisjeve të kryera ditëve të fundit. Publiku ka nevojë me ditë shumë më tepër informata prej zyrës së prokurorit specializuar dhe dhomave të specializuara se çka po ndodh, pse krejt rrethi i zotit Thaçi është duke u bastisë. Pra një rreth i bashkëpunëtorëve të tij, ta them. Publiku e fiton besimin kur merr informacione sa më shumë prej dhomave të specializuara. Unë e di që hetimet janë të fshehta, edhe nuk mundet prokuroria me nda me neve gjitha informatat, ta kuptojmë çka po ndodh, për ndryshe po krijohet përshtypja se po targetohet një grup i njerëzve dhe atë grupi i cili është i afërt me zotin Thaçi që ish presidentin e Kosovës. Kjo është bastisja e katërt që është ndërmarrë gjatë këtij viti ndaj ish këshilltarëve të Thaçit. Të hënën u bastisën banesa e Blerim Shalës dhe shtëpia e Bashkim Smakajt, që më herët e mbajti pozitën e drejtorit të përgjithshëm të AKI-s. Ndërsa të martën u bastisë edhe shtëpia e ish këshilltarit tjetër të Hashim Thaçit, Artan Behrami. Këtu e përfundojmë këtë edicion lajmësh, për më shumë informacione klikoni në portalin ton rrtv21.tv. Mirëmbëçi.